Oficer ka një përgjegjës ose një shef linje që quhet, i cili është ai që bën shpërndarjen e tyre dhe interesohet për mbarvajtjen gjatë turnit në detyrë të oficerit, dhe pastaj është shefi i komisariatit që qëndron mbi gjithë strukturën. Pra, bëhet fjalë për shefin e komisariatit qendror të kryeqytetit. Thashë një herë është një ngjarje nga ato që të vjen pa pritur. Unë jam më larg se duke ardhur për këtu sot, është shumë interesante se sa arritet ta jap dot as në. Pra, sot është zyrtarisht ditë pushimi. Po. Kamionët e tonazhit të rënd, ky është problemi i Tiranës. Dhe unë besoj që kjo ngjarje fsheq një ngjarje më të madhe, një interes shumë më të madh se aksidenti i vogël. Dhe vazhdoj të mbetem me këtë. Besoj edhe tek ty dëgjova mos gaboj javën e kaluar, kolegu Deniz Drynjaja e ngriti edhe këtu, por unë besoj që edhe të paktën dhe ajo që kam parë në terren është me vërtet një problematik shumë e madhe. Pra, policia e qarkullimit është si themon operatori kryesor që kontrollon bashkë me policinë bashkiake, që kontrollon trafikun e mjeteve. Një nga problematikat më të mëdha që ka qarkullimi i Tiranës janë mos ndalimi i kamionëve të tonazhit të rënd që punojnë 24 orë, ditën dhe natën. Imagjinoni, ato janë mjete që kanë 14 apo 16 goma. Unë po them vetëm në rrugën, vetëm në një rrugë, për 6 muaj ajo rruga është bërë 3 herë nga bashkia. Rruga